Tre firmëtarët e pavarësisë, atëtarët e njohur nga qyteti Beratit, Dimitër Tutulani, Ilias Brioni dhe Babdut Karbonara, janë përkujtuar në një simpozium historik zhvilluar në Muzeun Solomon me rastin e 110 vjetorit të pavarësisë. Studiuesja Nini Mano solli në vëmendje faktin se varri rilindasit Babdut Karbonara, shkatëruar në kohën e komunizmit, ende nuk është rivendosur në kishën e vjetër të Shëngjergjit, që ndodhet në Kalanë e Beratit. Ja vlente të ngrinjë edhe problemin e një mungese mjaft të madhe, sikurse është mungesa e varrit të Babdut Karbonarës. Në periudhën e komunizmit, kisha e Shëngjergjit në Kala, ku ishte varri i Babdutës, dhe pikërisht u zgjodh kisha atyre për të nderuar aktivitetin patriotik të madh të Babdut Karbonarës. Në gjithë jetën e tij që e shkriu për vendin dhe për Ardeun, mungon, u prish kisha, u prish edhe vari. Po atyre patën dy njerëz të mençur, që në fshehtësit madhe dhe duke marrë rrezikun, i fshehen diku, dhe sot unë ngre me të madhe idenë që Berati, ashtu sikur se i nderon dhe i kujton dhe i respekton të figura, duhet të respektoj edhe kujtimin që ata lan pas, sikur se është vari i Babdut Karbonarës, dhe ne si Beratas jemi shumë të gjithë të gatshëm që të kontribojmë vetë për ringritjen e saj. Por ama këto duhet të kalojnë instancat shtetërore për të miratuar dhe për të bërë atje ku ka qenë. Po kështu historianët Marela Guga dhe Viktor Papa folën për jetën dhe veprën e Ilias Brionit dhe Dimitër Tutulanit, duke nxjerrë në pa fakte të rëndësishme historike mbi firmëtarët e Beratit. Aktiviteti u zhvillua në ambientet e Muzeut të Hebrejve Solomon, pasi qyteti 2400 vjeçar i Beratit nuk ka një muze historik.